Situata problematike e krijuar nga prania e mbetjeve urbane në zonën e njohur si Ishkëneta në Durrës nuk ka gjetur ende zgjidhje. Era e rëndë e mbeturinave dhe prania e tyre në afërsi të banesave e kanë shndruar këtë hapësirë në një vatër infeksioni të rrezikshme. Denoncimet e banorëve kanë qenë të vazhdueshme, por kësaj here janë vetë ata që i kanë vënë zjarrin mbetjeve urbane rreth orës 22 të së dielës që lan pas. Tymi u shpërhapur në të gjithë zonën, ndërsa këto janë kthyer në episode të përsëritura që rrezikojnë jetën e banorëve të të gjithë qytetit të Durrësit. Këtë radhë, sipas banorëve të Ishkënetës që kanë ngritur këtë shqetësim, ata që i kanë vënë zjarrin mbeturinave nuk janë punonjës të ndërmarrjeve në varësi të bashkisë së Durrësit, por vetë banorë të zonës. Nga ana tjetër, mbetjet urbane lihen prej ditësh pa u hequr, megjithëse janë në afërsi të banesave, madje jo rallëherë fëmijët kalojnë pran tyre. Një lojë e rrezikshme që kushton jetë dhe që nuk po merr zgjidhje, ndërkohë që sezoni turistik ka arritur kulmin e tij. Shërbime të munguara për taksa paguesit, që jo rallëherë të ndodhur në këto kushte, janë dakord me gjithçka, edhe me rritjen e taksave për të shpëtuar nga mbeturinat që i kanë zënë derën e shtëpisë.